Tomas Berdariçi, datori i rikthimit të vllaznis në litën e futbollit shqiptar, do të jetë trajneri i Shkodranëve edhe për sezonin e ardhshëm. Trajneri kroato-gjerman ka refuzuar ekipet e Superligës dhe disa oferta nga Kosova për të vazhduar detyrën e tij me vllaznin. Puna nis me Kupat e Evropës me datën 7 korrik. Vllaznia is something special. Vllaznia është diçka e veçantë, prandaj jam i lumtur që do jem sërish këtu. Puna ka nisur në të gjitha drejtimet dhe sigurisht duhet të përmirësohemi në disa reparte, por kryesoria është që të mbajmë grupin. Kupat e Evropës është e pabesueshme. Nëse një vit më parë në ato kushte dikush do të më drejtonte këtë pyetje, do t'ju përgjigjesha. Oh, ju jeni të çmendur. Tani është koha të punojmë, jo të ndërrojmë. Vllaznia e sezonit të ri do të luftojë për të fituar çdo trofe, por problemi është procesi i privatizimit të klubit, i cili për momentin është bllokuar. Objektivat dihen tashmë, Vllaznia hyn me objektivat e qarta për titullin kampion, gjithashtu për luftuar për Kupën e Shqipërisë. Do ketë një reformatim dhe duhen të jenë lojtarë edhe më cilësorë se vitin e kaluar në ato pozicione që mungojnë. Shpresojmë që të marrim edhe procesi i privatizimit dhe të ecim gjithmonë duke arritur nivelin. Kundërshtari i Vllaznisë në Kupat e Evropës është ekipi boshnjak i Shiroki Brieg.